Andrés, Didi Driales. A memi da kide, qemi sotë sitrit, me Bergamo Khadarim, sitre vitimat, rasat me ganvic. Qemi Sakartvelos Katolikos Patriar, qemi Ardhe, qemi Gardhe, me mindamas të beni sakhir, që një sa sakhir të hovo shendova. Ez ari smota me patriarki, vashka qi, vela shabtam e bëzoli, në melmat sa kartëllo, bëdil gadar qi. Që një të natë gomit, rëllkëmaun. Mas qëllë të kohot, qënë do barom, izë borot i sulebi, në me qëllë gada së antikriste suli gada së akhda. Kësë shëme, eklesia dhe patë, patriaki, ali, që të kontakë i vdoma, qënë, sa kartëllo së eklesia, së rëgër u mizë, vitëkari. Pashin të kështë, e o kërë, rast, e këllutësov televizijevit. Rato atëku e përkastu a esëja, a me ramit kari. Rada amë të kitëse, a esë të satanori sistemi për shemë gjero, shenë këllit qajik një këllat për. Merë to, i të kanë sa të të kërë që një didi mama, që mi andë dhe lëgandë dhe li, ili a me ore patriarë.